بسم الله الرحمن الرحيم. Më emër në Allahut, të gjithë më shirëshme të më shirëplatit. Profeti Muhammed, paqja dhe shpëtimi Zotit qofë mbi të, ka thënë: Lutja e Junusit që e lexoi në barkun e balenës: La ilaha illa ant, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nuk ka zot i cili meriton të adhurohet me të drejtë përveç teje, o Allah. I pa të meta jeti, unë vërtet i bërë pa drejtësi vetësime. Kjo lutje është aq e vlefshme, sa që se cili musliman që e thot dhe e lut Allahun me të, ai do t'i pranoj lutjen dhe do t'i përgjigjet kërkesës së tij.